Mirë mbroma. Java politike ishte aq e nxehtë deri dje sa që sot kur Rama shpalli se do të bënte një miting në Shkodër, të gjithë menduam se do të ishte dita e parë e hatas. Kjo pasi në shumë bashkitë kontrolluara nga opozita, deri dje zjarri flaka dhe të plagosurit në njerëz dhe në policë nuk munguan. Në Kukës policia u tërhoq, ajsa dhe mbështesit më të flak të Ramës bën dyshim nëse ai mund të qëndronte dot vendimit për zgjedhjen 30 qershor. Çuditërisht, edhe situata në Shkodër ama nuk ishte një dyprill i dytë, siç e tha kryeministri më herët në parlament. Okej, protest pati përplasje me policinë, edhe pak gaz lëcëllës, por gjithçka mbeti tek pedonalia. Edhe Voltana Ademi, që ishte sjell deri dje si Arnold Schwarzenegger për ditë me radhë, bevas ndryshoi formatin e protestës në pajisore, me gjendje shpejtësi që një femër mund ndryshoi modelin e flokëve. Megjithatë, një ditë më herët ishte kryeministri ai që foli i pari për dialog. Sot, Meta lau duart nga dhuna e shkaktuar pas dekretit të tij për anullimin e zgjedhjeve dhe tha se qëllimi i tij në fakt ishte qenë tjetër, paqja. Edhe Basha përmendi për herë të parë pas shumë kohësh termin marrëveshje politike dhe si kusht të parë vendosi një tjetër, dënimin e dhunuesve të votës, sidomos pas përgjimeve të fundit. Apo lëviz diçka në drejtimin e dur, apo fiton më në fund arsye dhe po humbet dhuna. Cila është përgjegjësia e kësaj krize pa precedencë, cilë sot janë shtuar mundësitë të mbaroj sërish për fatkeqësi në mënyrë banale apo me marrëveshje e pazar, dhe përse arritëm në këtë pikë? Për këtë do të flasim sot. Sigur. Mi se vini në Real Story, i cili më fakt fillon pikërisht kur pak minuta më herët kam baruar dhe mitingu i Shkodrës, mitingu elektoral, por dhe protesta që e shoqëroi atë e drejtuar nga kryetarja e bashkisë Shkodrës, për fat asgjë nuk shkoi për te parashikimeve të asaj që mund quhet normale në këto 5 muajt e fundit, të ecjes përpara të majorancës drejt 30 qershorit, por edhe të protestave të opozitës, gjithsesi pa dëme të pariparueshme. Së paku deri tani, nesër opozita ka thirrur një tjetër protest, edhe ajo mund të jetë një moment të kthese, për mirë apo për keq, i zhvillimeve politike në vend. Gjithsesi sot sinjalet duken kanë qenë pak më ndryshe. Për të folur për situatën politike, kam nga sit kemi panel të zgjeruar sot, po fillojmë me zonjën Rudina Hajdari. Përshëndetje Rudina, faleminderit që jemi me mua, kryetare e grupit të Demokratëve të vërtet në parlamentin faleminderit tani për edhe për mua që u kam këtu. Zoti Ilir Besha, antar kryesisë Partisë Socialiste, deputet i Dibrës, apo jo, por me zemër dhe me origjinë në Shkodër. Faleminderit që jemi me mua sot këtu Ilir. Edza Losha, përshëndetje Edza Losha, faleminderit që jemi me mua këtu. Nga politiko.al Alfred Lela. Faleminderit me mua që jemi me mua Alfred dhe me ftuarit e mi dhe në fund, mi fundit, por jo nga rëndësia. Arjan Basjari, përshëndetje Arjan, faleminderit që je së bashku me mua sot dhe me ftuarit e mi. Po ndërkohë, le të tentojmë të lidhemi më njëherë me qytetin e Shkodrës, me të dërguarin ton atje te Vision Plus, Eni Ferhati. Më mbroma Eni. Më mbroma Sokol. Atëre, të paktën nuk e di nëse e dëgjove dhe komentin dhe hyrjen time, sigurisht protesta e temi e drejtuar në lokale nga kryetaria e bashkisë Shkodrës rreth 30-40 metra larg vendit ku mbahej mitingu i Edi Ramës, ai elektoral, pati shkëndijat e veta, apo jo, pati momentet e acarimit, po le të themi nga ajo që ne prisnim, temi është shumë larg apo jo. Sigurisht, në fakt unë e kam ndjekur që në minutat e para të gjithë zhvillimet që kanë ndodhur këtu në Shkodër pas ditën e sotme, do të thoja që Shkodra sot ishte në shtetërrethim, dhe të paktën të gjitha rrugët që të çonin drejt pedonales, aty ku ishte ngritur dhe podiumi për zhvillimin e mitingut të Partisë Socialiste, ishte e pamundur të kaloje si një qytetar i thjesht, madje Garda e Republikës, të gjithë personat që kalonin i kontrollonte me detektor metalik për të shmangur kështu edhe infiltrime të mundshme, le të themi, nga ana e protestuesve drejt podiumit ku
kryeministri foli. Pra, unë më shumë do të vlerësoja ose do të cilësoja mbarvajtjen e tubimit sotëm, më shumë do të cilësoja për shkak të menaxhimit të mirë të policisë, se sa për vetë tentativat që kishin protestuesit e opozitës. Pasi në gjykimin tim, nëse do të kishin një mundësi për të arritë deri tek podiumi, ata do ta bënin, por forcat e ndërhyrjes shpejt, mbështetur edhe nga policia e Shkodrës, por edhe forcat tjera të mbërritura nga Tirana e bën të pamundur, le të themi, një penetrim të mundshëm të protestuesve deri tek podiumi i kryeministrit Rama. Gjithashtu eskorta e kryeministrit, duke nisur edhe nga fakti i zhvillimit të një tubimi tjetër në një mitingu tjetër në vaun e Dejës, zgjodh një rrugë dytësore për të ardhur për të mbërritur në Shkodër, duke shmangur kështu edhe një pritje aspakt këndshme që protestuesit kishin organizuar në Dajç, ku do të tentonin të ndalonin eskortën e kryeministrit. Në fakt, situata këtu në Shkodër deri në orën 7 paktën nuk ka qenë aspak e mirë për shkak edhe të frikës që kishte në radhët e qytetarëve, të cilët si kureshtar, ndalonin dhe pyesin çfarë do të ndodhi. Por dhe policia ka qenë e përgatitur për çdo skenar të mundshëm, mjafton të shikoje që këtu në Shkodër sot ishte gjithë kupola drejtuese e policisë nisur nga kryepolici Ardi Veliu për të vlerësuar pra se në çfarë situate ishim, ndërkohë që informacionet ishin nga më të ndryshmet dhe madje në fund protestës pati dhe një efektiv policie i cili u lëndua. Gjithashtu edhe nga radhat e protestuesve pati persona që kërkuan ndihmë për shkak të përdorimit mas të gazit lotcjellës, por edhe sprajit që njihet ndryshe me piper i cili shkakton dëme për momentin dhe disa minuta personi pra neutralizohet. Dhe gjithato jeni të paktën me sa ndosha të gjithë ngjarjet nga fillimi deri në fund, besoj polici duhet të jetë plagosur tani në fund se protestuesit filluan godisin me gur tani në fund kur policia po largohej. Po të paktën në gjatë transmetimeve live pash spaku dy herë zonjën Ademi e cila bëri thirrje temi protestuesit mos qëllonin në drejtim policisë. Ajo deklaroi pak më herët se do kërkonin vetëm bëni një marshim paqësor. Pra, jo të themi një shumë kilometra larg retorikës së saj të 4-5 ditëve të fundit. Pra, le të themi përveç organizimit, besoj unë të paktën me aq sa mund kuptoj që pati një vullnet dhe nga ana e opozitës për të bërë një protest të refrained, pra të mbledhur, të vetë kufizuar. Pra nuk ishte në kërkim të ekseseve, se besoj nëse do donin të ishin më të ashpër, mund të qenë më të ashpër apo jo. Sigurisht që pati thirrje edhe nga zonja Ademi, por edhe ish deputeti demokrat Flamur Noka, i cili e shoqëron të gjithë kohës për qetësi, por unë dyshoj se në rast se protestuesit turma pra do të arrinte të kalonte të kordonet e policisë, do të ishte e pashmangshme një përleshje civile dhe temi mes simpatizantëve të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Sigurisht që është për të vlerësuar edhe fakti që zonja Ademi dhe të gjithë mbështetësit dhe bashkëpunëtorët e saj arritën ta menaxhojnë mirë situatën. Dhe shpresojmë që edhe gjatë ditës nesërme, ku do të kulmojë gjithë kjo javë me protestën kombëtare të opozitës para bulevardit Dëshmorët e Kombit dhe pranë kryeministrisë, të kemi një sjellje të tillë për të mos patur skena as pak të këndshme që kemi ndjekur në të gjitha protestat kombëtare të gjatë zhvillimeve të ditëve. Shpresojmë do flasim për këtë, do të pyes për këtë, por një pyetje e parafundit që lidhet përsëri me Shkodrën. Le të themi para, gjatë dhe pas përfundimit të temi të dy evenimenteve, të protestës dhe të mitingut elektoral. Nuk është se për shembull për para pati në i përleshje midis simpatizantëve të njërës palë e tjetës, apo jo. Pra kemi patur vetëm ato fërkimet midis protestuesve dhe radhëve të policisë, se ti theshë ndoshta po të kishin arritur atje, ndoshta mund të kishe pasur përplasje, por dhe temi tani që diçka mbaroi, nuk është se pati përplasje, apo jo. Se kjo është e rëndësishme. Jo, për isë vërtetës nuk pati asnjë konfrontim fizik, le themi, mes qytetarëve të kave të ndryshëm politik. Edhe pse protestuesit e opozitës ishin mbledhur shumë më herët se sa ishte parashikuar të niste mitingu i kryeministrit Rama, nuk pati asnjë konfrontim fizik dhe unë do të e thashë në fillim që çdo gjë shkoi brenda parashikimeve dhe fatmirësisht nuk pati skena apo skenar të tillë të cilët mendoheshin gjatë paradites dhe gjatë diskutimeve në parlament apo ditët më përpara. Dhe nesër në ora 20 kemi protestën e radhës të opozitës, nga informacionet që ti ke nga burimet policore dhe të agjensive lizë batuese, çfarë parashikohet? Pra, sa e lartë mund të jetë temperatura nesër, sa i përket përplasjeve, se
politikisht e dim që është në nivele maksimale. Në fakt, duke parë të gjithë zhvillimet e tre muajve të fundit, kemi patur skena të tilla, pra që i përmenden dhe më lartë, por policia e shtetit gjithmonë i qëndron varianteve dhe skenarve i druhet, pra skenarve të mundshëm të cilat mund të ketë situata akoma më të pa pëlqyeshme. Kemi patur edhe gjatë ditëve dalje të zyrtarëve të lartë policisë, kryesisht zëvendës drejtorisë së shpërgjithshme të policisë Aida Hajna, e cila edhe pak ditë më parë, kur opozita zhvilloi protestën e radhës kombëtare, tha që policia disponon informacione për persona me precedent penal apo persona që janë të interesuar nga le të themi faktor të tretë, të cilët duan të krijojnë destabilitet për vendin. Por unë paktën do të vlerësoja policinë në aspektin që ka gjetur një zgjidhje le të themi me gazin lotësjellës duke neutralizuar në këtë mënyrë protesta të cilat mund të agravojnë shumë më tepër nga ajo çfarë kemi parë. Ndonë se ka padur protestues që janë dëmtuar nga gazet lotësjellës apo përdorimi i disa mjeteve tjera speciale. Gjithsesi kjo është një mënyrë që ka arritur të shmangë le të themi pasoja akoma më të rënda dhe shpresoj që edhe nesër të kemi një situatë të tillë. Okay, Enif Radhi, Vision Plus, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Shkodra. Në Shkodër ku siç e pa nga pamet mbrapa, po largohen makinat dhe motorët e policisë dhe por i shfaqen biçikletat tradicionale. Megjithatë, zoti Beqa, do doja ta nis me ju këtë bisedë. A mund të zhvillohen zgjedhjet e 30 qershorit në këtë klimë që kemi përjetuar sidomos javën e fundit me ngjarje themi jashtë Tiranës dhe që nesër mund të themi importohen apo eksportohen Tiranë varet nga këndvështrimi? Nëse do të nisemi po nga vetë ngjarjet e masdites në Shkodër, siç edhe e thatë ju e raportoi bashkëpunëtori juaj nga vetë qyteti Shkodrës, unë nuk shoh që kemi lënd për konflikt civil. Nëse do të kishte lënd për konflikt civil, edhe mas i kanë baru formalisht mitingu dhe anti-mitingu, se për mu nuk është protest, është anti-miting, për nga gjithë mënyra se si e ka anullu fillimisht lejen që i kishtë dhënë PS-s Vërtan Ademi para ditës, si ka njoftu aktivitete për promovimin e turizmit në qytet, ka qenë anti-miting, dhe regjia që kishtë zgjedhur, si do në dhe ta bënte, por fakti që, tashti, nuk ka nerv, nuk ka... Pra nuk vazhdojnë për plasjet... Midis militantve që... Edhe masi ikin krerë. Masi ikin krerë, do të thotë që qyteti vetë nuk ka ndjesi konfliktit civil. Dhe nëse nuk e ka Shkodra, ku këto dy ditë ka patur acarime më të spikuate se diku tjetër, se Bartë Spahia, masi do gjenë Shkodrën, në ikin e tha, ky është vetëm fillimi. Pra, ka patur një nxitje shumë të madhe nga drejtusit e Partisë Demokratike vendor dhe qëndror apo ish deputet, dhe fatë gjithashti, mas tashin mbrëmje, kur ka mbaru mitingu dhe antimitingu, qyteti përpiqet i kthehet normalitet. Normalitet, jo me kënaqësi, jo pa një lloj gërvishtje, sepse krijohet një psikozë e tillë, por fatë që kanë gjithë të thotë që dhe kjo, mendoj unë, më çonte ajo që pyetët ju, a do të ketë zgjedhje? Unë besoj se do të ketë. Pra jo vetëm që duhet ketë etjere tjerë, po edhe do të ketë, për arsye se edhe në vatra tjera, ku ka patur përpjekje të iskajshme të opozitës, e cila po kërkon të tjetërsoj jetën demokratike, që ne për 20 vitesh përpiqemi të ndërtojmë, edhe me nxitjen direkte dhe indirekte të presidentit, njerëzit në shumicën e tyre, nëse do të shohësh gjatë ditës, do të shohësh çfarë ndodh në këtë fillim vere në gjithë Shqipërinë, nga shqiptarët dhe nga vizitorët e huaj, nuk ka lënd për konflikt civil. Kështu që sigurisht nuk më përjashtohen incidente, opozita është dhe lëvuar qarë që do bëjë të pengoj, veprimet që kanë ndodhur në KZAZ mund të shoqërohen me veprimet në VNV apo në QV. Sigurisht që në radhë parë qeveria ka detyrën të garantoj që kush do të votoj, që këtë votoj atë ditë, pastaj ne si përfaqësues politik të një partie cila garojmë zgjedhje. Ama qeveria, në rast në një rast, tona, i lirë në rastin e Kuksit utërhoq, utërhoq dhe tha, zëmës ministra tha, utërhoq dhe tha se mund kishte viktima. Po nëse kjo situatë për sëritin 30 qershor? Por nëse aty kishte një nxitje nga... Po kjo mund tjetë prapë.
sepse edhe në Bajram Cur, evidente ishte kryetari bashkisë mes njerëzve, ishte deputeti Suf Çelaj, ishte deputeti sa mandateve Azgan Haklaj, drejtuesi kryesor të bashkisë, të cilët i partia e tyre i nxori nga gara në 30 qershor, dhe tashi nuk duat të ikin nga zyra meqense partia e tyre thotë që s'duat të bëjnë zgjedhje. Lela. Kështu që Jo, kështu që un them që derisa nuk ka lënd për konflikt civil, edhe nëse do të ketë qeverat të caktuara, ku mund të pengohen zgjedhjet, nuk do të cënojnë integritetin e gjithë procesit zgjedhor në 30 qershor. Lela. Pavarësisht konfliktit civil apo protesta apo përplasja, megjithëse e kanë një skenimin brenda, edhe në këtë rast në të gjitha rastet e kanë ose mund ta kenë një ka një skenar politik, po, ka një skenim ose po edhe nuk e kanë shëruar, ka qenë deklaruar, nuk është se megjithatë patjetër, po megjithatë ajo që ndodhi sot, nuk do të thonë që është prova e teatrit që pritet të ndodhë me 30, sepse nuk i ngjajnë ngjarjet politike, ditë politike nuk i ngjajnë njëra tjetrës. Patjetër. Dhe sidomos ne analizojmë zhvillimet si kemi tek këto momente. Nuk është as po themi dashuri që duhet kaloj në për foreplay, në për paraloj që të kaloj pastaj tek. Dua të them që është jemi në situatën kur gjërat e ngjizin njëra tjetrin ose një shkëndijë ndez një shkëndijë më të madhe pa e ditur, duke uruar gjithmonë që asnjë shkëndijë mos ndez asnjë zjarr. Të jemi të qartë këtu. Ja të parashikueshmëria e asaj që mund të ndodhë me 30 nuk është një gjë e rrokshme prej mendjes. Dua të them ama një gjë tjetër. E gjitha është dalë nga kornizat, Sokol, që kryeministri i vendit, i mazhorancës, i partisë më të madhe në Shqipëri, hamendsohet si më e madhja, është më e madhja me rezultatet pavarësisht si janë arritur të legjislaturës shkuar, të 4-2 viteve më parë, të shkojë me forca speciale, dhe këtu jemi në tension, dhe këtu jemi në një farë gjendje shtetërrethimi, të vi nga një rrugë tjetër për shkuar tek vendi ku do mbaj mitingun. Ata bërë për të mangur çfarë do lloj incident. Megjithatë, nuk futet dot në kukës, futet ose s'futet në tropoj. Pra, jemi në raset kur ka rënë kontrolli politik, pa shkuar tek kontrolli i territorit, sigurisht ai ka rënë, po ka rënë tek kontrolli politik i asaj që është kampanja, fushata elektorale. Nuk e shkel një burr shteti, një kryeministër, një zyrtar partie që nuk e shkel territorin politik të vetin, për mua është duke bërë një fushat kundër vetes, një fushat në bosh, një fushat në asgjë. Shenjat janë gjitha aty. Nuk ka rëndësi 30 qershori mund të gdhi dita më e qetë dhe mund të mos ndodhë asgjë. Megjithatë, këto gjëra që po ndodhin deri me 30 qershor, fut këtu përgjimet, fut këtu emra që sharkullojnë, fut dibrën e fut dursin, emerat të tjera, e bëjnë 30 qershorin një kuti boshe sa më takon mua. Është një gjë në mund të shkojmë aty ta hedhim një fleta, një kokër grosha, misra, një zarë, ku dëgjon, dhe ti numrojmë, po është një numrim, është një numrim me veten. Ne e dim se çka ka kutia. Unë se di as pse shkojmë dhe as pse numrojmë. E tim, kutia mund tjetë edhe plotë edhe bosh, është e njëjta. Dhe më është, i ka humbë qëllimi kutisë të 30 qershorit. është kuti boshe. Rudina, të kam ndjekur në parlament edhe sot, kur parlamentarëve e the, mos gaboj tekstualisht që presidentin e pret burgu nësa i shpërndan parlamentin, pas një loj, themi, thashe them naje dhe indicje që kreu i shtetit po e mendonte edhe këtë. E shini kryetarin e shtetit si përgjegjësin kryesor apo ka dhe përgjegjësi që shkojnë për te i ti për temi për këtë përshkallëzim, se le temi nga dekret, zhdekretimi i zgjedhjeve në 8 qershor, te temi situata është përshkallëzuar apo ka kaluar në një kuazi konflikt. Atëherë, për sa i përket fjalimit tim sot në parlament, un fola qartë për rolin e presidentit që ka luajtur gjatë krizës që ne ndodhemi sot. Zoti president ka anulluar pra datën e zgjedhjeve dhe nuk ka arritur të gjejë dakordsinë e palëve për pasur një datë tjetër. Çka përbën një shkelje të kushtetutës? Të jemi qartë për këtë gjë. Ne jemi në një situatë e cila duhet parë dhe duhet gjykuar. Nuk më takon mua pa tjetër, nuk kam tagrin të them që presidenti ka shkelur kushtetutën, sepse duhet kemi një gjykatë kushtetuese për të thënë këtë verdit, por nga ana tjetër, kemi pasur një parlament, një mazhorancë e cila e ka përdorur parlamentin për
të shantazhuar opozitën dhe për të thënë që do kalojmë një projekt rezolut e cila dhe presidentin në lëvizje për të nxitur akoma më shumë krizën. E provokonte. Rezoluta e provokoi presidentin. Provokimi kryesor ka qenë ky. Dhe i pa drejt. Presidenti ka ndërmend të shpëndajë parlamentin. E ka pasur ndërmend apo jo, unë këtë nuk e di. Nuk mund të flas dot në emër të presidentit. Por nëse kjo ndodh, mendoj se gjithë e dim në këtë tavolinë që kjo përbën një shkelje të rëndë të kushtetutës. Dhe ashtu siç është e parashikuar, nëse presidenti shkel kushtetutën në mënyrë të rëndë, flagrante. Në mënyrë të rëndë flagrante, atëherë kemi të bëjmë edhe me një dënim të rëndë. Ju thoni që nëse presidenti e bën këtë, ai menjëherë duhet të... Unë nuk e di, nuk mund të hedh të arrestohet. Fallë se nëse presidenti do ta bëj apo jo, nuk mund ta arrestoj. Nëse e bën, po them. Këtë gjë, nëse e bën, nuk, unë besoj se ai nuk do ta bëj. Nuk do ta bëj, sepse do ishte një pra, siç po e themi dhe siç e ka parashikuar vetë kushtetuta, është një gjë që s'ka ndodhur asnjëherë në këto 30 vite. Ka një kushtetutë Shqipërie, e cila është votuar nga vetë deputetët, nuk e kanë votuar unë, e kanë votuar po këta deputet, po ai president edhe të tjerë, të cilët kanë shprehur vullnetin që presidenti mos ta ketë këtë kompetencë. Parlamenti ka shpërndahet në dy raste të ndryshme kur nuk kemi një kur kemi një mocion të mosbesimit të kryeministrit apo kur nuk kemi, domethënë edhe në këtë rast, kryeministri shpërndan parlamentin e tjerë. Është edhe një rast tjetër, mos gaboj, por këto janë dy rastet. Presidenti vet nuk e ka këtë lloj kompetence. Këtë na sjell Arianit se kjo është fusha e tij e kompetencës. Arian, për sa i përket mundësisë së shpërndarjes nga parlamenti të presidentit, gjithsesi sinjalet kanë qenë pak më ndryshe sot, po sa reale mund të jetë kjo mundësi? Të paktën në takimin e tij me ndërkombëtarët, një mesazh qartë ka marrë për tyre që s'mund ta bëj, por mund të shkojë kjo drejt një akuzë të tillë, shkelje flagrante të kushtetutës dhe hapje dyerve të burgut. Nuk e bën dot, nuk ka asnjë mundësi kushtetuese që ta bëj. Ky është një opcion në vështrimin tim që nuk ja vlen diskutohet. Ashtu si nuk vlen diskutohet, them unë në ligjërimin, themi publik, terma do burgosin presidentin. Nuk është serioze, nuk është etike nga vipame institucionale. Presidenti sigurisht, nuk kam qenë i qartë në pozicionin tim, për cilën mënyrë jo kushtetuese, nuk po rrit tani që ti rishtjelloj ato çështje. Kam përshtypje që instrumentet e ti për të tejkaluar, për të ndikuar, për të afruar palët me njëra tjetrën, janë zero. Është një figurë që ndonë se mund t'investohet, tani unë nuk kam asiloj drejde që të paragjykoj sinceritetin e sjelljes institucionale të presidentit, por... I ka të lëkundur opozicionit, dje foli sërish për parlamentin e çunave të Shijakut, sot foli që unë nuk desha që të shkaktoja këtë gjë me dekretin tim dhe dua prap i bëthire palve të ullën të negociojnë dhe të pajtohen. Nesër nuk e di si mund të reagoj, pra kjo pa parashikueshmëri, temi emocionale e presidentit të Republikës dhe fakti që ai sjelljen personale e ka bashkuar me sjelljen kushtetuese gjatë javëve të fundit e bën të paparashikueshme sjelljen e tij nesër. Unë e përjashtoj në mënyrë absolute që presidenti nuk ka asnjë mundësi kushtetuese, nuk ka asnjë mundësi praktike që ta bëjë këtë. Nuk e bën dot presidenti, nuk e shpërndan dot parlamentin. Problemi është që ne, mënyra se si ne duam ta konceptojmë... Pse e kërkoj KQZ-s dokumentet për temi numrin dhe verifikimin e mandateve të parlamentit? Thjesht dhe vetëm për një... Po sa rojmë, ju kujtoj një deklarat tjenë që ta ky parlament, para shumë muaj, që të thoi, para 2-3 muaj, që ta ky parlament ta ka tha 82 deputet lishëm për tjerë ta të shikojmë. Atëherë, lishmërinë e deputetëve në parlament nuk e përcakton presidenti njëherë para punës. Deputetët në parlament janë gjithë deputet legjitim, nuk janë aty si investim temi një force anonime, apo temi antikushtetuese, antiligjore, aty janë
direkt investim i pjesës mbetur të opozitës. Diskutimi nuk është ky, diskutimi është nëse deputetët e tjerë janë realisht ata që përfaqësojnë opozitën ose jo. Në vështrimin tim, kjo nuk ka pikën e dyshimit, jo, nuk janë ata që përfaqësojnë opozitën. Ata sigurisht janë legjitim aty, janë, nuk mund vjet diskutim kjo gjë. Por nuk janë ata që përfaqësojnë opozitën. Opozita nuk është thjesht procedurë, opozita nuk është thjesht një numër rendor, opozita është substancë, është frymë, është pjacë, është përfaqësim, është delegim dhe asnjë prej tyre nuk e ka këtë gjë. Nuk e ka këtë gjë. Ky është një diskutim që ne nuk duhet ta bëjmë, them unë, sepse sepse nuk i shërben. Në vështrimin tim nuk i shërben themi qetësim ndaj sa mund qetësohet situata tani. Por me që ishim te presidenti do thosha këtë që diskutimi tashmë presidentin e Republikës në vështrimin tim merr një traj tjetër. Sepse nga rezoluta në Komisionin e Ligjeve, në gjykatë kushtetuese, edhe sikur gjykata kushtetuese thotë që jo, nuk kemi pra një shkelje të rëndë, presidenti mund vjojë tjetë aty, këtu është prishur edhe formalisht tashmë një raport besimi. Dhe është të mërësisht e vështirë të besohet... Zdo t'ishte era para. U marrë këto. Do t'ishte qudi nëse do kishte raport besimi në qofë se ne do t'ishte dhe presidentin të vënd. Në regull, po... Ta pasur kur? Okej, në regull, por në asë një rast nuk ka ndodhur që presidentit është dekretoj, pra të shfuqizoj një datë zgjedhjesh, ndërko që ka detyrim të dekretoj një datë zgjedhjesh. Që se ka bërë? Që se ka bërë. Plus, ka mbështypjen që në disa situata, dhe kjo në fakt është, themi, realisht antikushtetueshmërisht e sjelljes së presidentit, por unë nuk duhet të ndalem në precedenta, por në historikun e institucionit presidenti, se nuk dalim kur nga kjo spirale, por them që problemi madh do të shtrohet, nëse ne nuk do të kemi një ndryshim majorance, nëse do të vijojë kjo të jetë përsëri me presidentin Meta, ndërkohë që raportet, qoftë edhe formale, se nga pikpamja substanciale, ka kohë që nuk ekzistojnë më, si do të silleshin këto me njëri tjetërin. Dhe them që pikrisht kjo distancë, kjo mos përputhje mes legislativit dhe institucionit kreut shtetit, mua ngre pikpyet e shumë më dha edhe për të ardhmen, gjithmonë duke prezumuar që do kemi një majorancë të pandryshuar e tjere tjere dhe presidentin aty ku është. Kjo nuk do të ishte gjithë tjetër për vetë se temi një agoni e zgjatur e raportave ndërinstitucionale. Po, Ludina, pasjarë e thotë që nuk përfaqësoni ju opozitën e vërtet, po, a përfaqësoni ju opozitën ndryshe? Tani, e para... Opozitës nuk e ka ndaluar njëri që ta përfaqësoj veten në parlament. Ka zgjedhur të mos përfaqësohet në parlament. E dyta, besoj se ky është një hamendim për shkak se ne kemi një lloj sistemi që nuk na jep dot luksin të shikojmë se kush votohet më shumë apo më pak në ato lista. Ne kemi lista të caktuar. Disa deputet kanë lënë mandatin, janë zëvendësuar me disa deputet të tjerë. Por nuk kemi dot në gjendje të parashikojmë se cilët deputet janë më përfaqësues ndaj zonave të tyre. Zonë, nuk jemi në parashikim këtu, jemi në fakt. Po futesh parashikim. Këtu jemi në fakt. Fakti që ti më flet mua në veten e tretë, opozita ajo, domethënë, kuptohet qartë që edhe subkonshin ton, ti ndjeni distancën me ata. Unë nuk jam duke vënë diskutim legjitimitetin ton. Ti je shumë legjitime, si gjithë, jo, jo, distancën e qartë në të qenit opozita reale, ose jo, por unë si kam më kur, ma dje... Opozita reale apo jo? Qarë do të thuash? Ja të themu, zotë... A varet opozita në bas të përfaqësimit, sa vota merë, pra... Nuk varet nga kjo, nuk e patur... E shikon që koncepti juaj për opozitën reduktohet në këtë moment në sa vota ka marrë. Të gjo, edhe njëherë, po ju them, në sistemin aktual që ne kemi sot, ne nuk kemi në gjëndje të verifikojmë se kush nga deputetët në atë list është votuar më pak apo më shumë. Shtu që ju me atë që thoni, është një hamendim juaj. Ju, është hamendim, unë po gjykoj një faktin. Sepse, ju tani ngrini ide, jam unë me votuar se ta tjerë. Nuk mund më thoni do të ju. Nuk e dim nëse jam apo jo e votuar, sepse sistemi është me listat të mbyllura. Është me listat të mbyllura. Së kohë në falë, ne do ngrem debatin tani mbi efekt shmërin e sistemit, ne këtë sistem kemi, mbi këtë do diskutojmë. Kur të vi majoritari dhe ne të shikojmë kush merë më shumë vota, do themi, zonje dashur, ti ke marë më shumë vota se ata. Por, aktualisht, në qofë se ti mua më thua që jam unë përfaqësuese reale opozitës,
nuk ma thua dot se nuk mbin mua. Ashtu siç vet nuk i e bindur se përfaqëson. Ju jeni vetëm një votues dhe ju keni të drejtën ta thoni këtë gjë, por nuk mund të flisni për gjithë Shqipërinë dhe për gjithë votuesit demokratë. Ashtu si edhe ti edhe një zjedh, por unë ndryshim nga ty, nuk kam shkuar parlament nga një list. Pa fakte. Kjo është, por nuk ka rëndësi kemë, nuk ka rëndësi. Unë, për mua është thelbësore që ju jeni aty, legjitim aty ku jeni, dhe nuk e vëdi kush diskutim të gjë, por ky është kjo është një çështje, çështja tjetër është, dhe themelorja është, a jeni ju përfaqësuesit real të opozitës? A mund të negociohet me ju për të zgjidhur krizën e sotme në Shqipëri? Nuk mundet. Që këtu bie diskutimi. A mund të përjashtohen ata nga negocimi? Cilët, këta? Absolutisht mund të përjashtohen. Si? A pasaj çështje e vendimarrjes së njërës parë dhe palës tjetër. Si do e ndryshosh kodin zgjedhor? Shiko. Ja, bën një marrëveshje, Nuk kemi të bëjmë me ndërmjetësimin e Metës apo ndërkombëtarëve. Këta mund të shiko, si e ndryshosh kodin zgjedhor? Këta mund të shërbejnë. Me vot, me cilat vota? Po jo, s'ka nuk është ky problem, se janë gjitha rastet do të jetë produkti i marrëveshje politike. Nuk është çështje që aty janë. Nuk e përjashton pra. Që do doj votat e nevojshme. Do doj votat. Kujt e formalisht? Kujt? Te aty pranë të parlamentit ekzistues. Po që më shikoj, mos katroni formalisht, mos katroni gjërat, apo esencialisht, se ja ku e ke zonjën, do të bëjë formalisht. Mund të jenë të dyja, edhe kriza dhe opozita e re që përfaqëson opozitën. Domethënë, duhet të ishte njëra e paqen. Ajani me të drejtë, kriza nuk bëhet me këtë. Unë them, po bëhet edhe pa atë, pikërisht se opozita është jashtë. Nëse ti më thon krizën, nëse ti më thon mua që do të një instrument që të përdore si një vegël, dhe ti thonë ata që janë jashtë, zotëri, votoni, se këshu themi ne, këtë mund të bëjnë, ashtë qështë e digniteti, unë them në rafsh politik, në rend politik, unë po them nuk mundet, tonë, që ata nuk marrin urdër nga jashtë. Cilët? Kam përshtypjen. Shumë mirë që nuk marrin urdër, unë këtë jam duke thënë, këta e një pjesë në vetë. Po themi që marrin urdër nga prëndë, dhe njërë të zhjithë në votimin e fundit. Nuk e le do të jashtë më, janë realitet apo jo? Sot, a duhet këtë një negociat, po marrin të rikisht? Po. Duhet këtë për të zhjithë krizë. Duhet këtë. Bukur. Ndoshta dhe ka. Kush janë palët të cilat mund të negociojnë që zhjithin krizën? Po. Një dhe një dy. Po. Po, dalim një sekundë, Sa i here, derisa për ta materializuar atë, do na duhet edhe një akt formal. Atëre, më fal, në 2000 ku është ky rasti që i përmendin i shtyu atëre kur ishte Mojsiu. Ai është formal, vetë fjalë formal do. Jo, akti është formal. Ilir. Dhe më fal, atëre formal, po që formal zgjidhet me 71 votë dhe posos. Jo, pra sot nuk zgjidhet. Zgjidhet me 84. Po jo, zgjidhet me 71. Me 84. Ilir. Me 84 ndryshoi komisioni me 84. Sepse opozita në parlament, po e quaj opozit, nuk pranon këtë sistem. Janë vetë që deklarojnë, ne këtë sistem nuk e pa, ne jemi këtu për të rëzuar të sistem. Dhe ta kushtëzojnë, ta kushtëzojnë nesër pas nesër votimin e një marrëveshje, për në mendëshme... Edhe me element të tyre. Edhe me element të tyre. Ato është mund të deklarojnë ata. Lista të apër. Më falë, dhe ti me ndonë që ata që janë parlament mund të imponojnë mekanizma për 12? Imponojnë jo. Por ama, kanë një pozicion të artë që besoj se ta shfrytëzojnë edhe për interesat tyre të ardhë në politike. Sa vota duan? Jemi duke folur në principë. Për të votuar një marrëveshje. Deri mund ta duhen 93. Se janë disa vota, janë disa vende bosh. Mund ta duhen 93. Me 93 parlamenti është 100% funksional. Shikoj, në qoftë se ne 93. Me 93. Po nuk janë 93 të mazhuran, mazhuran s'kanë 93 vota. Jo, nuk kanë 93, do të them. Me 93 deputet. Si shtot veta 82 jeni ju të vjetë. Shqipëria të tjerët vazhdon pavarësisht. Është diskutim që nuk ka sens. E di pse? Sepse në qoftë se këta janë sot në parlament, këta janë se nuk pushen me palët. Nuk pushen se faku me ata. Që do të thotë, në qoftë se këta do të pranonin se çfarë do të thonë ata jashtë, këta që janë aty brenda kanë pushuar se funksionuari më shumë. Po kish kuptojmë. Ne po themi të kundërtën, ne po themi të kundërtën. Çfarë? Jo këtë, ne s'po themi këtë. Po jo kjo. Ne themi të kundërtën. Kjo është, sokol kjo është. Po ata ja pra nuk i binden. Pra arrin marrëveshjen Basha me Ramën, teorikisht. Po. Dhe le të shpresojmë gjëra. Po.
Dhe pastaj kërkohen ndryshime. Janë imponuar me një vend në tavolinë, pra nuk mund të bësh marrëveshje pa këta. Nuk mund ta zbatosh marrëveshjen. E bën po se zbaton dot. Marrëveshje. Marrëveshje për politikë. Nuk e di. Por në fakt marrëveshjen, marrëveshje për zgjidhur krizën. Po jamë ta them. Marrëveshje zgjidhur krizën, çfarë vjen? Për shtyrën e datës zgjedhje. Nuk do. Jamë ja një sekond, konkretisht. Shtyrën e datës zgjedhje. Po jemi se nuk është ose ku. Arrihet marrëveshje për shtyrën e datës zgjedhjeve? Shiko. Ti ke mandatin që të mbaron në 10 gusht, ti duhet të bësh një dispozit përkohshëm kodin zgjedhor, që të shtysh mandatin të zgjedhjeve deri në ditën kur futen. Në një moment saktë. Deri në ditën kur futen të rit. Shiko. Në çopse ti më flet vota për teknikë, në çopse flet për teknikë, në çopse flet për teknikë, se dy myslimi dhe zonja e Dari kanë qenë aty, nuk është janë futur. Në çopse ti mua flet për teknikalitete, nuk kemi duke fol për të. Un jam duke thënë, këta që janë teknikalitet momenti që këta imponohen dhe të kërkojnë ndryshim sistemi. Në çopse është politike pastër. Ose kol. Këta janë në parlament aty, sepse nuk puqen me politikën e PD-s. Po. Janë kundër djegjes mandateve. Bukur? Po. A, ashtu dhe. Kanë zirë disa pika që kam lexuar unë. Këta janë për përmbysjen e sistemit. Për ndryshimin. Për etjerë etjerë. Ndërko që Partia Demokratike, opozita etjerë etjerë, nuk pushet gjikundi me këto. Po. Okej. Okay. Tani, në qoftë se këta, duke qenë aty brënda, do të pranojnë marrëveshjen, këta nuk kanë sens të jenë më aty. Pranojnë me kusht. Pranojnë marrëveshjen e këto. Kusht e vërë ndryshimi sistemit. Po si mund të pranojnë këta, që tu imponohen ata nga jashtë, ndërkohë që këta janë distancuar pikërisht me ato opozitë. I janë aty sepse nuk mund konceptonin ndjekjen e mandateve. Ja, pikërisht prapë, jo se janë, nuk janë opozit, janë ndarë. Janë ndarë të se po ke. Kam përshtymin që po vargonin këtë po. Dhe humbë. Ju nuk është rrëshë. Ja, çështë të pranosh legitimitetin, por të pranosh që nuk janë këta. Vetëm të bëj një pyetje zonjës Ajdari se më besoj që e kapi dhe edhe Leila pak më herë zonjë Ajdari ju thatë që prisni se ju nuk e dini se kur të votohemi si do jemi ne. Pra a është grupimi juaj pranë krimit të një formacioni të ri politik? Flistim. Se ju foli Freud pak më herë. Tatë ku e dini ju da prit kur të votohemi? Kjo do të thotë që në planet e grupimit të ri demokrat ekziston formimi një partije të re? Dëgjoj. Gja e kemi një, Bindje Demokratike. Tani, e para njëherë, formimi një lëvizje të re kërkon ndryshimin e sistemit, sepse kuptohet që me këtë sistem që kemi nuk është e mundur, gati është e pamundur që ti të fitosh edhe të bësh pjesë e gardhë. Krijosh një partidë. Kështu që kjo është e njohur nga të gjithë, besoj. Pika e dytë, për sa i përket pikës që ju, zoti Vasjari, referuat në lidhje me marrëveshjen, pra çfarë përfaqësojmë ne? Ju keni absolutisht të drejtë që ne nuk duam një marrëveshje e cila zgjat pushtetet e këtyre personave, individëve, partive, të cilët nuk bëjnë gjë tjetër veç krijojnë kriza fiktive dhe në fund ulen dhe akorcohen në një tavolinë me një marrëveshje që në fakt është në kulisë të vendit, në kulisë të shqiptarëve dhe nuk sjell asgjë produktive. Madje, po ta shikosh situatën sot, jemi në një situatë e cila kemi humbur një shans tjetër, hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Pse? Sepse nuk kemi unitet, nuk kemi bashkëpunim ndërpartiak. Dhe sa vite të tjera do zgjasim në këtë lloj mënyre? Unë mendoj, ose grupi jon parlamentar, besoj pjesa më e madhe e opozitës që është në parlament, nuk mund absolutisht flas në emër të gjithë personave, sepse mos harojmë që këto persona janë në listat të këtyre partive. Zoti Maliqi, për shembull, nesër rrezik duhet të jetë protest, pak të në shuka deklaruar. Dhe kushdo që do t'i bashkangjitet kësaj lëvizje, pra për të ndryshuar sistemin, mekanizmat, mënyra se si ne do negociojmë, është puna jonë, dhe ju nuk duhet
të shikoni të na nënvlerësoni në këtë prizëm. Të shikoni produktin, sepse e fundit kemi pasur komisionit e reformës zgjedhore që nuk kanë sjellur asnjë lloj rezultati. Kështu që e kuptoj, domethënë, pesimizmin tuaj, por tani jemi në një situatë tjetër. Kështu që duhet parë se si do vazhdoj dhe do vijoj, por mos harrojmë. Edhe unë jam dakord me ju, që ju në këto moment e pranuat që pa pasur dakordsina, pa përshirë... E ta, zoti Beqa, që është e vota, është fund të ditës është që është e vota. Por ndryshosh marveshen, do të duhen vota. I ke, mjërësi ke, po si pate do i kërkosh. Po i kërkove... Sakol, duhet temi dhe i një gjithë tjetër. Shtu që shdo gjë do zgjidhet, sa do që të rjenë, nëse mund të ambaroj fjallën. Ka disa fraksione, mos të bëjmë tani si kur është një, dhe më të një grupi unifikuar gjithë, dhe atyve kanë gati. Pa, e ta dhe zonë e darë. Nuk e sa, po e thash, nëse më të gjuat qartë, por duhet të theksoj këto. Që, si do që të shkoj marveshja, do ketë, zgjidhet do jetë në rrugë institucionale, se nuk mund të shkosh, nuk mund bësh një gjë tjetër. Reforma zgjedhore është absolutisht një kusht, jo vetëm për të zgjidhur krizën, është një kusht që ne duhet ta plotësojmë, sepse do jemi ne që do kryesojmë ose bëjë audit. Jo, dhe u kërkua në 2020 kemi 3 zgjedhjet, një pas njëshme, me rekomandime të një pas njëshme, që ne nuk kemi implementuar akoma. Ishte delegata ose bëjës e Lajçakut, ishte opozita të gjejë rrugën e dialogut me qeverinë, për reformën elektorale, nëse kujtë opozita e referojnë? Se nëse jemi në këto kushte dhe opozita jashtë parlamentit i vjen keq, që në fakt ishte ajo që tha ju nuk keni më përfaqësuesit tanë, so unë nuk isha absolutisht, ne duhet të jemi të qartë, unë nuk kërkova të dilja jashtë nga Partia Demokratike, ma dhe nuk kam asnjë letër që të më thotë që Ludina ti ke dalur nga Partia Demokratike, dhe unë jam antare Partisë Demokratike, kjo është një lajmë rem i Partisë Demokratike, por mund të shkoni të pysni mund të shkoni të pysni kryetarin, ndoshta është ndryshuar tani, mund të shkoni të pysni Ediston Çelën te njësia numër 2, ku unë jam regjistruar bashkë me familjen time si antare Partisë Demokratike, por ju nuk i keni, dhe me thënë ju, nuk për them ju, se tani, e dim që ju fajsoni dhe rediku, e jeni pa apur. Nuk e fshelë. As të kam futur, as të heshët nga lista. Tu që nuk isha unë, ajo që zgjodha, ti isha jashtë Partisë Demokratike. Unë me dëshirë, i përfajsoj dhe vazhdoj të i përfajsoj demokratët. Unë i vazhdoj, i përfajsoj demokratët. Ato demokratët që nuk duan, nuk janë plohë djegës mandatët. Kemi një lajmë të fundit, shok? Po, unë nuk e lexoj dot mirë nga... Ok, tani e kemi këtu. Deklaratë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kemi një breaking news. Shtetet e Bashkuara duan ato që meriton populli shqiptar, sundim të ligjit që mbron punonjësit civil dhe shkollat nga sulmet e pakuptimta, që mbron integritetin dhe sigurinë e procesit zgjedhor dhe që mban premtimin e së drejtës së qytetarit për të protestuar pajisisht, ndërkohë që bën që ata që përfshihen në dhunë të mbajnë përgjegjësi. Nxisim të gjithë qytetarët dhe gjithë institucionet kudo në Shqipëri që të mbështesin parimet e sundimit ligjit, të refuzojnë dhunën në gjithë format e saj, si dhe të ushtrojnë pajisisht të drejtat e tyre demokratike, ndërkohë që të lejojnë bashkëqytetarët e tyre të bëjnë të njëjtën gjë. Po ashtu thot ambasadat amerikane, ju bëjmë thirrje organizatorëve të protestës së nesërme, që të mbajnë përgjegjësi përballë të njëjtave parime, t'ju bëjnë thirrje publikisht mbështetjes së tyre të mbjellin pajisisht dhe të refuzojnë energjikisht dhunën në çdo mundësi. Zaloshen si e lexon zgjedhje në 30 qershor, heqje dorë nga dhuna, kush do të bëjë dhunë, do të mbahet përgjegjës. Këto janë shumë ngjashme, po të kujtojmë para 2 vjetësh, me thirrjet, po të njëjta thirrje bëri ambasada amerikane, jo identike, po në të njëjtën frymë. Ideja është që... Jo, por çfarë është ndryshe në këtë deklaratë, se vjen një ditë para protestës dhe 10 ditë para zgjedhjeve, vjen në fund të një jave që hapi një cikël dhune i cili nuk e parashikonin do të asnjëri se ku mund të shkonte. Cikli i dhunës po të vazhdonte dje ku do shkonte. Dje do kishin përplasje ditën e zero, do kishin përplasje ku të mundeshin militantët të opozitës, do mundoshin të pengonin zgjedhjet, duke prishur qendrat e votimit, jo materialet e votimit, jo përplasje me njerëzit që mund të shkonin për të votuar, kurse ky paralajmërim është
që nuk ka rrug tjetër përveç e zgjede pajësore për Shqiprin. Pra, ashtu si para 2 vjetë që u bë një ultimatum. Ishin pajësore për të manipuluara? Si? Ashtu si para 2 vjetë që ishin pajësore për me që po dëgjojmë të manipuluara deri në asht? Po, kanë qenë të manipuluar nga ha të një shëtutje. I bëjmë prap? Ha diskutime. I bëjmë prap ashtu? Lela, tani e kemi edhe më lehtë, është vetëm një okay, palë. Ok, ok. Se asë dy fjali s'kam bëllur. S'kam bëllur dy fjali. Pra, ashtu si që kam bërthirje para 2 vjetës, para 13-ës, para 15-ës, para 2007-ës, para 13-ës e me radhë, mos t'i kap gjithë datët. Vetëm 92-shin ka arritë kërë zgjedhjet lira. Po, pra, si që kam bërë thirje Amerikanët, gjithmonë që... Edhe ata komunistët i organizuan, Lila, më falë. Duhet bënë zgjedhjet qeta, të ndershme, të lira. Edhe këtë rast, po ata lira të jenë. Edhe në këtë rast, ata po ngulmojnë pikërisht për këtë gjë, dhe për mua është situasht... Po bëjnë gjën e dur? është preludi për t'i ullur palët një marveshje që mos shkoj punat të këpërplasja civile. Në fakt, nuk flet në asë një vend për marveshje. Është një deklarat që nuk përmën fare marveshje. Zero. Apo e kam gëtë? Zero, nuk flet fare për marveshje. Mos pengonit tjerë të shpërët vodës. Amerikanët në fakt nuk janë se kanë përmendur këtë... Kur fjallën në marveshje? Ndryshë nga Europianët që kanë përmendur. Nuk është fjallë, është... Se tani për më kujtonë ato filmat me detektiv, polici mirë, polici keqë. Mos të arrojmë që është përdorë vazhdimisht kjo metodë, që Europianët përdorin terma më të buta, Amerikanët kanë përdorë terma më të forta, gjithmonë kur ka pasur një situatë të tensionuar në Shqipëri. Me gjitha të Zalosha, ka dhe një gjithë tjetër, dhe këto do pysë tani Beshe. Ka përshtypjen këto javë, ka dhe një gjithë tjetër, po pa tjetër. Por, kjo deklarat, ka dhe një gjithë tjetër që nuk e përmëndës, po ta lexosh me vëmendje. Nuk përmënd datën 30 qershor. Që është përmëndur në falë, që është përmëndur në shdo deklarat. Nuk e të gjerim nga arkivi, a ka pas ke para fundit datën? Jo, jo, një sekundë, se ju të opozitës nga si këteni këni kalu vetëm sarkazm të anjë dhe nuk kanë nërënësi faktet. Por ajo që po shikojo nga kjo deklarat, vërtet nuk bënë thirje për marveshje. Për shtimin që ju të mazhërancës pëthoni së nërënësi faktet. Nëse... Unë jam të mazhërancës që zdo të digjet Shqipëria, Lila, pa aty edhe si, apo në bashkë, ullaj barë nuk do të digjet. Lejoni të tjerët të mund të votojnë. Po, por nuk përmënd datën 30 qërshorë. Pra, se ka zgjedhjet tani, se nuk flet për zgjedhjet e mas 2 vjetës. Dakor, po trim të të trim pak të... Se faktë është që janë referuar, zotë palë mërë gjithë tjere të janë referuar, nuk i përmën datën 30 qërshorë. Sepse, deri tani, në 2 ose 3 komunikime me të shkruar, aktin e presidentit e kanë quajtur njoftim. Pa tjetër. Jo, matë, dhe nuk është se kanë gjithu këtë fjallë rasisht, apo kanë përkëthyër fjallën Shqipe nga Anglishtja. Për kundra zi, ka qënë e shëllim. E që, nukën, është bërë me kastë. Shtu që, unë besoj se aty thelbi për mua është ajo, lejrit e tjërët që duan të votojnë, të votojnë. Po, por, ndërko, gjithë thashë, bëjmë tjërë proteste e tjërë tjërë, por nuk e përmëndi dalën 30 qërshorë. Sepse, ndoshta, po nuk e di pse. Êshtë, gjukimin tim, ajo datë është evidente. Pse kur deri di i kam përdorë gjithmonë datën 30 qërshorë, tani thonë nuk duhet penguar e tjërë tjërë, po nuk e përmëndi. Duhet shovin para fundit e ka pas datën 30 qërshorë. E ka pas datën 30 qërshorë, gjithë, intervisa e Zotit Palmer, intervisa e Zotit Palmer, fjetë tekstualisht Rudina, thonë që i ka dhe më mjerë me Amerikanës, mund të ambaj mund më mjerë. Intervista është përgjigje e një pyetje dhe dretë për drejtë që mund të këtë bërgatëtari dhe përgjirë. Qështë një pyetje dhe dretë për drejtë, do të përgjitë mërë dretë për drejtë. Ajo është deklaratë, sigurisht e kujdeshme në kuptimin e matur gjithdo fjalë, për të dhënë gjithë mesajët dhe nevojshme, të dretë për drejta apo me disë reshtave, por thotë dhe mbajnë përgjegjësi ku shprish edhe shkolla, edhe rendi publik dhe gjitha. Pa tjetër, gjitha, i përmënd gjitha. Leri kush do të votoj dhe mbani përgjegjësi dhe për nesër. Dhe për ndërshkimin e atyre nesër të atyre që e bërë. Për para 30-ës është dhe e nesër, mja. Pa tjetër. E cila për i ditësh... Por, dhe unë këtu do doja... Po, hiperbalizohet si një gjë... Oke, me gjitha të njësur nga kjo deklarat, pas publicitetit do doja të flistim pak për gjitha sinjalet që janë lëshuar nga mbrëm në darë një intervjis televizivit kërë i ministrit
nga presidenti sot, nga kryetari Basha dhe në fund nga amerikanët. Qofsha unë i gabuar, po kjo nuk është një fakt që duhet përjashtuar. A jemi, a ka shenja për aftafrim të palëve të paktën portfolio dhe për diskutuar për një marrëveshje që ndoshta dhe e ka përcen 30 qershorin. Apo dhe parashikon shtyrën e saj. Spekulim, flasim një herë pas publicitetit.